Nga 40 maturante që shpalli Ministri Arsimi disa ditë më parë, 5 për i tyre i përkasin maturanteve të gjimnazeve publike dhe jo publike në Shkodër. Edona Troshani, Neda Domnori dhe Elma Dema janë maturante të dala nga Kolegji Hasan Riza Pasha. Elma thotë se kjo ishte puna intensive, veçanërisht e 3 viteve të fundit, ku pandemia la gjurmët e saj, por fatmirësisht pandikuar të kajo në rezultate. Normalisht që përvec se lumtur, ishte edhe një lem cilin nuk e priqa, por që si on, si dhe familja dhe mësusit janë të përlumtur për këtë arritje, sepse është një punë jo vetëm 3 viteve gjimnazit, por gjithë rrugtimit si nxënëse. Ishte goxha sfiduese, sepse ishin disa situata ku nuk ishin përballuar asnjëherë, megjithse me bashkëpunimin tonë dhe të mësusve ja arritëm edhe këtë herë. Për shkollën kjo është një krenari pasi Elma dhe dy maturantet e tjera janë listuar si pjesë e 10 nxënësve më të mira në Shqipëri. Jemi të lumtur pasi realizuam një qëllim që kishim vënë vetes, që nxënësit tonë delshin në më të mirë të Shqipërisë. Qenia 3 nxënësve tanë në 10 më të mirë të Shqipërisë na bën krenar, të lumtur. Kena një mesatare të rrëth 9.3 mesatarja e provime, një mesatare goxha e lartë, ku kena përshamu mesatare në anglisës 9.84, 25 maturanëve që janë fut në anglisht, 39 kanë marrë në të ndjetë. Marsida Hasmegaj, 3 vite, gjimnazin baroj të 28 nëntori në Shkodër, pjese 20 maturanteve ekselente u përjetua me emocion. Është vërtet që unë kam punuar gjithë këto, ose më shumë të këto 3 vite në mënyrë intensive, po me gjithë të prapë se prapë për mua ishte një surprizë të rritiko, sepse në momentin që ti një shkollë, ti e di pak e shumë shfarë në vili e, po jo në gjithë Shqiprinë, dhe më thë nuk je e sigur se si funksionon në shkollat tjera. Kështu që kjo ishte ashtu e sepse e rrëdhe se një surprizë, po duke me nduar punën, besoj që ka shumë të shka merituar. Ne kemi kaluar jo vetëm, dhe më thë një vetëm viti dytë, ku pjesa ose semestri i tretë, ka qenë online, po edhe viti 3 do të thonë ka qenë pak e vështirë për ne, për vetë faktin se orët kanë qenë të përgjysmuara. Puna që ne kemi bërë gjithë bashku ka rezultuar në këto rezultate të mira. Drejtoria e gjimnazit Albana Bushati thotë se objektivat u arritën pavarësisht sfidave që pandemia solli. Sa po më dhëm një vit shkollor të suksesshëm për gjimnazin 28 nëntori, sepse edhe rezultatet e maturantëve ishin shumë të kënaqshme në bazë të prioriteteve dhe objektivave që gjimnazi kishte vendosur edhe për këtë vit. Nxënësja jonë, Marsida Hasmegaj, është zgjedhur në 40 maturantet më të mira në të gjithë Shqipërinë dhe është shembulli tipik që nëpërmjet punës, korrekcisë dhe të mësuarit në mënyrë sistematike rezultatet arrijen. Në të katër provimet e maturës shtetërore, gjimnazi doli me një kalueshmëri 100% dhe nota mesatare të gjithave së bashku 8.5. E armia vajzave është drejt mjekësisë, njëra në Shqipëri e tjetra në Gjermani. Them drejtën, unë kam menduar deri tek vetëm tegën, domethënë jam duke parë gjitha mundësitë edhe për jashtë edhe për këtu, sepse fundja është një vendim shumë rëndësishëm për gjithë ne dhe duhet mendojmë mirë për rastet e veprojmë, po për deg mendojmë më tepër tek mjekësia. Momentalisht kam kryer disa pikime për studimet jashtë vendit në degën e mjekësisë, por që akoma po pres përgjigje nga universitetet. Kryesisht në vendin e Gjermanisë. Maturantja e 5 ishte Ema Guga nga gjimnazi Atë Pjetër Mëshkalla. Të 5 gjimnazistet përveç 3 vjeçarit me mesatare 10 u ndanë me rezultate maksimale edhe në 4 provimet e maturës shtetërore.